Biznesmeni i njohur Said Fishta ka fituar pafajsi nga gjykata e apelit Shkodër pas ndalimit që i është bërë dhe sekuestros së 9 pallateve në Velipoj. Këtë vendim të gjykatës së apelit, avokati mbrojtës Përparim Sanxhaku e cilësoi si triumf të drejtësisë. Është vendim korrekt, vendim përputhje me ligjin. Vendimi i gjykatës shkallës së parë nuk ishte i bazuar në ligje dhe në prova. Veprimtaria e subjektit Fishta ishte në përputhje me ligjin, kështu është vepruar në praktikë në gjithë vendeve, do të thënë brenda Shqipërisë, gjithë rasteve tjera. Gjykata e shkallës së parë në Shkodër kishte lënë të lirë biznesmenin Said Fisha, fal garancisë pasurore me 50.000 euro të ngurtësuara pranë një banke të nivelit të dytë. Ndërsa tashmë apeli ka hedhur poshtë këtë vendim, duke e cilësuar arrestimin e palishëm e duke i dhënë lirinë e plot Fishtës.